Për herë të fundit janë ra 50 tenka që nej. Janë konë të tret në bërë. Edhe ma ka bo, jem konë ulë në balkon, tha, mam, tha, a përshe shka ka bohet? Tha, Agron, no, nuk ka bohet me krejt dynja, shka kem me bo? Nuk durohet, tha qështu. Nuk bën na me nejt qështu. E di, më konë në ushtar, po tash nuk jem ka e dim ku. Ata ko kanë konë rënë pritësi mas fjallëve, jënë gjitë se një i katunit i kish pa thonë Agron, ti je ka shkon, a ka thonë unë jem i betum se s'dona pi ushtrisë. E ka pos shumë vullnetin e vetë me konë që aty. I ka thonë, unë ju im ka nisë në me ushtri me dalë me marrë armë dhe më këthy. Jënë nisë në bjeshtë Junikit, thot jenë rënë prit. Edhe s'ka dit atë njëj se i kishin pas shtin vorre treja Gjakovës, 2 vjetë, bele i pa të nxerë, burri jam s'ke dhe kalo, thë ke qysh si lajmun shka nxerën që aty. Mës janë jeshnat e djallit tonë. O dek që me thonë me pik, se nuk u shku një dit, një minut, për pa thonë, a thu ku kom djalin. Thisha, hajtë bërë se Zoti e din tash, me krejt, janë me krejt djemt njona, jo veç i joni. A i thëj ke brejri. Pa e, prind. Atra mas 7 vjete, me të thonë drejt 7 vjetë, unë e që të kom fol, po ku i kom pa 2 vjetë, mos po folin, se unë e di se çdo nonë e ka dhimten. Jo vetëm unë, nuk u konë vetëm djali jem dëshmur. Po unë e kam vllau, në që tash djali i pa gjetun, e ka shumë nona, shumë motra, shumë si ishalla gjaki tyne shpërblehet të jetën me të mira. Bisedat me djemët, kujton Ajmonja, vërtitëshin gjithmonë rreth një ëndrre të vetme, lirisë. Si nën e pesë djemëve, ajo ishte e vetëdijshme se rruga që kishin zgjedhur mbante me vete rreziqe, sakrifica që mund të trokasnin në derë në çdo rast. Se jenë shku shumë të ri. Po edhe mës me pa shku që ata veni si shliru. Nuk ish shliru veni, kur. Bon edhe lapci, bon e krejt, po veni nuk ish shliru. E një dytën theke mam që shka janë ka bojnë? Mam janë ka bojnë shumë. Po moj mam janë ka bojnë, shka kem me bo? Mam nuk rrihet me duar kryq, nuk rrihet. O, djali jam je, që ma theke jam 2 metra djalë. 2 metra, beso kun bo. Jam 2 metra djalë, vjetë janë letër. Për herë të fundit janë ra 50 tenka që nej. Janë konë të tret në bërë. Edhe ma ka bo, jem konë ulë në balkon, tha, mam, tha, a përshe shka ka bohet? Tha, Agron, no, nuk ka bohet me krejt dynja, shka kem me bo? Nuk durohet, tha qështu. Nuk bën na me nejt qështu.